Stresi ka një kalim nga pikëpamja e përcjelljes figurative jashtëzakonisht të vështirë, të pakuptueshme për shumë njerëz, por dhe aspekti tjetër që nuk njohin elementët e kalimit që ti ose unë ose dikush tjetër të marrë masa. E para, në grafik është alarmi, fillon aspekti i dytë akumulimi dhe aspekti tjetër vjen traumatizimi ose rraskapitja. Të parën në alarm jemi që të gjithë. Kudo, do vete në një vend të panjohur, diçka, do blesh, do shesësh, do marrëdhënie, do bësh një takim, një diçka dhe jemi ne në këtë. Momentin e dytë, e cili është, si thuash, më i vështiri për ta kuptuar, për arsye sepse a është në gjendje, për shumë, jo vetëm ta shprehë, ta ndjejë dhe ta kuptojë se ajo është e gjitha. Çfarë masa duhet marrësh? Vjen debulesa, vjen të gjitha, pafuqia e shumë gjëra tjetër, domethënë, si të them me gjuhë popullore për të na kuptuar të turbullohet shikimi, jo qartësia.